A nuk është e çuditshme? Kemi kaq shumë liri, kaq shumë mundësi dhe jemi më të lidhur se kur më parë. E prap, ka një ndjenjë ankthi e zbrazdie që duket se po rritet. Ky është paradoksi i madh i kohës son, dhe përgjigja, çuditërisht, mund të fshihet pikërisht brenda atij ekrani që mbajmë në duar. Le të zbulojmë së bashku se si bota digjitale po riformoson ndjenjat tona më të thella. E po, pikërisht këtu qëndron misteri. Teorikisht, gjithçka duhet të ishte perfekte, më shumë të drejta, informacion pafund, lidhje globale me këdo, kudo, por përse atëre brenda nesh, shpesh ndjesja është krejt e kundërt. Përgjigja nuk është e thjeshtë, por na çon në një udhtim befasues, thellë në biologjinë tonë dhe në botën e re digjitale ku po jetojmë. Për ta kuptuar këtë, na duhet të bëjmë një kthim pas në kohë. Dhe kur them pas, e kam fjalën shumë pas. Thelbi i problemit është një përplasje fuqishme. Truri ynë, i cili është formuar përgjatë një kohe jashtëzakonisht të gjatë, po përpiqet të mbjetojë në xhunglën teknologjike e hiperstimuluese të shekullit të 21. Në fakt, ka një emër për këtë. Psikologët e quajnë mospërputhje evolucionare. Imagjinoni sikur keni një kompjuter të vjetër, të projektuar për detyra bazike, dhe po përpiqeni të luani lojrat më të fundit 3D me të. Çfarë do të ndodhte? Do të mbizihej, do të bllokohej, do të dështonte. E po, pikërisht kjo po i ndodh trurit ton. Ai është projektuar për një fshat të vogël, por ne e kemi hedhur në një metropol global që nuk fle kurrë. Kjo mospërputhje është burimi i shumë prej anktheve tona. Dhe këtu, shikojeni këtë kontrast, është thjesht drastik. Sistemi ynë nervor evoluoi për qindra mijëra vjet për të menaxhuar statusin dhe marrëdhëniet brenda një fisi prej rreth 150 personash, njerëz që i njihnin personalisht. Sot, fisi ynë digjitar përfshin miliarda njerëz. Çdo ditë truri ynë bombardohet nga një lumi pafund krahasimesh me njerëzit më të suksesshëm, më të bukur dhe më të pasur në të gjithë planetin. Është një barr që thjesht nuk jemi ndërtuar ta përballim. Në rregull, kjo është teoria, por si përkthehet kjo në praktik? Si na prek ne çdo ditë sa herë që hapim telefonin? Le të analizojmë mekanizmat konkret psikologjik që aktivizohen dhe të shohim se si ky shtrembërim digjital ndërton dal nga dal ndjenjen tonë të pakënaqësisë. Le të fillojmë me një nga më të fuqishmit, iluzionin e bukurisë. Ne jemi të rrethuar nga fantazma digjitale, jo nga njerëz real. Fytyra të modifikuara nga filtra, trupa të skalitur nga ndriçimi profesional dhe algoritme që na shfaqin vetëm versionet më të përsosura të realitetit. Standardi me të cilin krahasohemi në të vërtetë as nuk ekziston. Ky proces psikologjik ka një emër, krahasim social e rritës. Dhe ja cila është pjesa kyçe. Edhe pse mendja jon logjike e di fare mirë se një foto është e filtruar, truri ynë emocional nuk e bën këtë dallim. Për të, ai standard është real. Dhe kështu, hap pas hapi, krijohet një hendek i dhimbshëm midis asaj që shohim në pasqyrë dhe idealit të pamundur që shohim në ekran. Por nuk mbaron me kaq. Ky iluzion depërton edhe më thellë deri tek marrëdhëniet tona. Filmat dhe postimet në rrjetet sociale na shesin një dashuri që është gjithmonë intensive, pa konflikte, pa ditë mërzitshme, por realiteti i çdo lidhje të shëndetshme përfshin rutinë, kompromis dhe edhe momente mërzie. Kur realiteti ynë nuk përputet me fantazinë mediatike, ne fillojmë të besojmë se diçka nuk shkon me ne, kur në fakt po përjetojmë thjesht normalitetin. Dhe kjo na sjell te një problem tjetër, të cilin ky citim e përmbledh në mënyrë perfekte. Është iluzioni i pafundësisë së opsioneve. Ekspozimi ndaj qindra profileve të njerëzve tërheqës dhe të suksesshëm krijon idenë se ka gjithmonë dikë më të mirë atje jashtë. Truri ynë nuk e dallon një profil në ekran nga një person real, kështu që i regjistron këto si alternativa të mundshme, duke rritur artificialisht shpritshmëritë tona dhe duke na bërë më pak të kënaqur me partnerët tanë në botën reale. Pastaj, kemi edhe anën tjetër të medaljes. Mediat, ato kanë një prirje të errët, ushqejnë frikën. Historitë e tradhtisë, abuzimit dhe dështimeve dramatike janë si një magnet për vëmendjen tonë. Kjo nuk ndodh sepse bota është vetëm e keqe, por sepse truri ynë është programuar gjenetikisht për t'i kushtuar vëmendje maksimale kërcënimeve. Mediat feshte shfrytëzojnë këtë dobësi tonën primitive. Kjo prirje e trurit tonë njihet si heuristika e disponueshmërisë. Mund të tingëllojë komplikuar, por ideja është shumë e thjeshtë. Sa më lehtë të na kujtohet diçka, aq më të mundshme mendojmë se është. Pra, nëse vazhdimisht shohim histori tradhtie, truri unë fillon të besojë se tradhtia është normë, jo përjashtim. Dhe kjo, padyshim, deformon perceptimin tonë të rrezikut dhe mbjell mosbesim e ankth. Por ndoshta, ndryshimi më rrënjësor, më i thellë nga të gjithë është ky. Burimi i vetvlerësimit ton po zhvendoset. Ai nuk vjen më nga brenda, nga vlerat dhe arritjet tona, por nga jashtë.
Vlera jon tani matet me pëlqime, komente dhe ndjekës. Jemi bërë të varur nga miratimi i një audience digjitale të kontrolluar nga algoritme që nuk kanë asnjë interes për mirëqenien tonë. Por, prisni pak, do ishte e lehtë të mendonim se gjithë këto janë thjesht efekte anësore të pafajshme të teknologjisë. Por e vërteta është më komplekse, sepse këto ndjenja, kjo pakënaqësi, nuk janë as pak aksidentale. Ato janë pjesë e një sistemi shumë më të madh. Ta themi troç, ky nuk është aksident, është një model biznesi. Pakënaqësia jon, ankthi ynë, pasiguria jon, nuk janë më thjesht ndjenja. Ato janë bërë një monedhë, një produkt që shitet dhe blihet në tregun e vëmendjes. Dhe ja si funksionon ky cikël i pamëshirshëm por shumë fitimprurës. Së pari, pasiguria e na bën të kthehemi për më shumë miratim, për më shumë krahasim. Së dyti, algoritmet e dinë këtë dhe janë projektuar për të na ushqyer pikërisht me përmbajtjen që nxit këto ndjenja. Së treti, sa më shumë kohë kalojmë të angazhuar, aq më shumë reklama na shfaqen. Dhe në fund, del në pa e vërteta e hidhur. Sistemi ka një interes të drejtë për drejtë financiar për të na mbajtur në një gjendje të vazhdueshme pakënaqësie. Okej, kjo mund të duket e zymt, por sapo e kuptojmë sistemin, pikërisht atëherë fillojmë të fitojmë fuqi. Qëllimi nuk është të demonizojmë teknologjinë apo të heqim dorë prej saj, por të mësojmë të lundrojmë me vetdije dhe qëllim në këtë realitet të ri, duke mbrojtur hapësirën tonë mendore. Dhe duhet jemi të sinqertë, nuk është gjithçka negative. Media nuk është vetëm një forcë e keqe, ajo ka qenë thelbësore në ndërgjegjësimin për çështje kritike si abuzimi dhe shëndeti mendor. U ka dhënë zë atyre që më parë ishin të heshtur dhe ka krijuar komunitete mbështetëse anë mban botës. Pra, sfida nuk është ta hedhim poshtë, por ta zotrojmë me mençuri. Pra, po t'ishte vetëm një gjë që duhet të mbetet nga gjithë ky diskutim, do t'ishte kjo. Ajo ndjenjë e vazhdueshme se nuk jemi mjaftueshëm të mirë, mjaftueshëm të suksesshëm, mjaftueshëm tërheqës, shpesh nuk është një reflektim i realitetit tonë. Ajo është një produkt i parashikueshëm i një sistemi të projektuar për të na bërë të ndihemi pikërisht ashtu. Dhe thjesht të kuptuarit e kësaj mund të jetë një akt çlirimi vërtet. Dhe gjithë kjo na lë me një pyetje të fundit, një pyetje që i takon secilit prej nesh ta përballojë. Në një botë që na ofron krahasime të pafundme, si mund ta mbrojmë vëmendjen dhe mirëqenien tonë, të cilat janë burime të fundme dhe jashtëzakonisht të çmuara? Ndoshta sfida më e madhe e kohës sonë nuk është të lidhemi me botën, por të mësojmë të mbrojmë lidhje me veten tonë.